mesin e kullave që kanë shpëtuar dhe që është restauruar është edhe kulla trekaçe e familjes Ozdautaj nga fshati Sneçi i komunës së Veçanit. Sipas zonjës së Ozdautaj, kulla me çardak të gurit është e vjetër më shumë se 200 vite. Që kjo kullë konë me dhe, e kanë paru jashtja, e kanë bo qështu me pote, me sene. Ta shtë i përnojmë që to. Kom punu në vekë që atje poshta në ajo, ta shtë në tretin kartë për janë dalë qështu pëpën. Pa i shë Ozdautaj, e cila kishtë ardhë në këtë kullë, si nuse Sali Ozdautaj, ka kaluar shumicën e kohës brenda kësaj kulle, duke punuar në vekë punimet të ndryshme, me shitin e të cilave kanë ndihmuar edhe familjen. Një tradit kjo e cila dita ditës është në shuarje pasi që punimet e tila shumë pa gra i realizojnë sot. Më kam su gruja e migjës, e të dhja kom njësë kom punu, të na herët. Të nësë që kom da, kur një herës, me zbisht me që të punë dore një marë. Punë të shpise, kem rritë thmije, kem botë, kem maru që lyma, kem maru se gjadë, kem maru jastek, dhe kica. Gjithë shka kemë punu me vekë. Sot në këtë kullë akoma jetojnë antarët e familjes, ndërsa në katin e parë që ndrojnë të ekspozuara veshje tradicionale, por edhe sendet e vjetra të ruajtura. Ndërsa në katin e tretë është edhe oda e burrave, brenda se cilës që ndrojnë të ekspozuara edhe fotografitë e fshatit dhe të jetës në fshat, që është bërë ku me parë. Kullat të tila të cilat i kanë mbijetuar kohës mund të gjenden shumë në rafshën e dugagjinit.